Alo, përshëndetje të dashur miq. Sot është një ditë e mirë, sepse për herë të parë këtë vit kemi dalë jashtë për incizim e emisionit. Po jemi në veri perëndim të Pekinit, mund ta quajmë në një oazë rurale në këtë zonë urbane. Por personazhi i sotëm kryesor nuk është as Ardani, as Zamir. Është një bimë historike që na ka ushqyer për shumë vjet, që quhet oriz. Orizi është një lloj kryesor dridhi dhe një ushqim bazë për më shumë se gjysmën e botës. Ja, Ardani. Ky është Shikoni, ky është orizi. Po, tamam, oriz kinez. Oriz Pekinas. Se ti ke jetuar shumë vjet në Kinë, se Kina është një vend që konsumon shumë edhe prodhon shumë oriz. Unë ha çdo ditë, po ti je mësuar? Edhe unë thuajse çdo ditë ha. E di unë që shqiptarët hanë kryesisht grur. Gruri është ushqimi i parë. Po, buka e grurit është ushqimi i bazë që me cilin shoqërohet, siç shoqërojnë me oriz ushqimet e tjera këtu në Kinë, shqiptarët hanë shoqërojnë ushqimet e tjera me bukë gruri kryesisht. Po hanë oriz shqiptarët shumë pak. Jo shumë pak, nuk hanë dhe si ushqim bazë, po e përdorin shumë ka traditë Shqipëria në gatimin e orizit, e bëjnë pilav, bëjnë tava të ndryshme me oriz, bëjnë sultjar, bëjnë kabuli, domethënë përdoret është përbërë si... Po ti më kujton që në Shqipëri ka edhe shumë ushqime të tilla si risotto, me prej orizi, paella nga Spanja prej orizi, edhe disa mbësira nga kuzhina greke është prej orizi. Domethënë përdoret edhe në Shqipëri dhe gjithsesi në vendet e tjera orizi. Kjo është. Po jam gureshtar, po pse shqiptarët vetëm përdorin? Pse jo nuk kultivojnë? Kush tha që nuk kanë kultivuar, kanë përveç konsumimit, kanë bërë edhe kultivimin e orizit në Shqipëri. Ashtu, a? Po. Ashtë sigurisht do jetë një histori interesante. Interesante vërtet. Po, është orizi fillestar, talendysha bar. Ka filluar të lidh kokra. Ja. Shumë bukur. Ja. Hera e parë që shikoj oriz. Është vërtet, edhe unë hera e parë, është kokra ende të pabërë. Kokra e ushqimit, kokra ushqimore. Ka edhe flutura. Edhe flutura edhe pëlqej kanë shumë ushqime. Ja, sot është dita vërtet e mirë apo. Shumë e bukur. Edhe nuk e dija këtë vend. Është si xhevair i fshehur këtu në Pekin. Sa mirë. E po, kemi me qëra fjarë për atë historinë e kultivimit në orizit në Shqipëri. Ja, shiko, për kultivim ka nevojë shumë të detajuar, ka nevojë për dielli, sigurisht edhe për ujë. Po në Shqipëri besoj se ka ujëra, ka diell. Ka të gjitha kushtet për kultivimin e orizit. Po kush është zona më përshtatshme? Domethënë ka filluar masivisht në gjysmën e 2 shekullit kaluar në atë që quhet ultësirë perëndimore në Shqipëri, domethënë duke filluar që nga Shkodra e Lezhë deri në jug në Vlorë dhe në Saran, domethënë gjithë vijën bregdetare është kultivuar orizi. Nga veri deri në jug. Nga veri deri në jug, po gjithmonë në perëndim të vendit. Po e kam lexuar në internet se në Shqipëri ka edhe pasur apo tash s'ka më një institut për studimin e tij bujqësor apo. U krijua edhe Instituti i Misit dhe Orizit në Shkodër që merrej edhe me kultivimin e këtyre kultivarëve të varieteteve të orizit që ishin më të përshtatshme për kushtet për klimën, për tokën e Shqipërisë. Ja, ti je mirë pritur edhe nga... Kam gjakun e ëmbël. Po, e ti unë që kur Kina dhe Shqipëri ishin në kohën e mjartë të miqësisë dypalëshe, Kina dhe Shqipëria kanë pasur edhe bashkëpunim jo vetëm në fushën industriale, ekonomike, por edhe në bujqësi. Edhe veçanërisht se the Zamir që kur themi oriz gjë na shkon mendja ke Kina, domethënë është kjo bashkëlidhja e Kinës me orizin të themi dhe sigurisht në kultivimin e orizit specialistët kinezë domethënë ndihmuan shumë në kultivimin e orizit në Shqipëri dhe ka po të shohësh në rrjetet sociale është një foto e vitit 1962 e bërë në Zadrim që tregon gratë të zonës, domethënë gra fshatarë aty që punojnë orizin nën
situar në mbikëqyrjen ose në drejtimin e një specialisti Kinez. Po është e përhapur kjo, Sa mirë. në internet dhe tani, domethënë, si thuaç, sepse në vitet për fat të keq në vitet 90, kultivimi i orizit në Shqipëri u ndërpre, po teknologjia e vjetër nuk dilte me kosto të lartë, nuk ishte levardi ekonomike dhe për fat të mirë, po në Zadrim. Tani po në Zadrim vitet e më fundit. fal të pres pak. Po Zadrim ku ndodhet? Po Zadrima është në Lezhë, domethënë në zonën e Lezhë, dhe thash është kultivuar kryesisht në Shkodër, në Lezhë, prandaj edhe Instituti i Orizit një arsye është në Shkodër, edhe në Zadrim pikërisht tani si një nismë private, për fat të mirë në shkallë të vogël, po ka filluar kultivimi i orizit si një nismë private. Thash, po të shpresojmë të zgjerohet më tej dhe pse jo Shqipëria të filloj të prodhoj prapë orizin vetë dhe jo ta importoj. Kina është një vend i madh prodhues i orizit dhe jep kontribut të rëndësishëm në studimin dhe kultivimin e tij. Me orizin hibrid të krijuar nga shkencëtarët kinez, rendimenti i prodhimit tani është 4-fishuar në krahasim me vitet të 60 të shekullit të kaluar, duke arritur në 180 kuintal për hektar e duke dhënë një kontribut të madh për sigurinë ushqimore, jo vetëm të popullit kinez, por edhe në shkallë globale. Po, besoj Zamir, Kina nuk është se ka ndihmuar vetëm Shqipërinë në kultivimin e orizit. Po sigurisht se Kina është prodhuesi shumë i madh në oriz, edhe është një kontribues i rëndësishëm për bashkëpunim ndërkombëtar. Për shembull, Kina ka arritur me sukses për atë produktin e famshëm, oriz hibrid, i cili ka shënuar rekordin e prodhimit. Vëllimi total, rekord është mbi 1200 kg për mu. Se një mu është 666 kilometra katror. Po. Dhe Kina është kontribues jo vetëm në zënien e teknikës, zënien e orizit, por edhe bashkëpunim për kultivim, për mbjelljen e orizit, jo vetëm në Shqipëri, por edhe në Indi, Vietnam, edhe në vendet afrikane si Kenya. Po, edhe ka dërguar specialistë, edhe të mendosh që orizi në fakt është drithri kryesor dhe edhe në gjuhën kineze drithë dhe ushqim janë në njëjta fjalë. Në fakt domethënë themi drithi është sinonimi i ushqimit dhe duke garantuar sigurinë e drithrave, garanton edhe sigurinë ushqimore që është një problem shumë i madh në botë sot apo jo. Po, se Kina me teknikën e saj, edhe me kontributin e saj, ka siguruar një furnizim të mjaftueshëm, jo vetëm për popullin kinez, por edhe për popujt e vendeve të tjera. Të botës. Po. Ja, tani. Kjo fushë shumë e bukur e orizit, apo jo? Kjo më kujton disa boheme tradicionale kineze. Po, fusha e orizit është si tabela e shahut, se janë kultivuar me kanale, edhe kokrat e orizit janë si berla të shmuar, se kokrat janë me ngjyrë të bardhë e janë si berla. Po janë edhe shumë të rëndësishme, prandaj që janë vetëm nga ngjyra, po edhe janë vërtet perla për ushqimin. Jemi tani në fazën e rritjes, apo jo, edhe është ngjyra shumë e bukur e gjelbër. Në shtator-tetor është faza e korjes që bëhet orizi piqet dhe do të marrë ngjyrë të ardhë, që është ngjyra e korjeve, po edhe ngjyra e suksesit. Po, se domethënë e realizuan cikli dhe më fundjen koha e korjes. Po, shpresojmë që orizi do bëhet njëja e re e bashkëpunimit e miqësisë tradicionale mes Kinës dhe Shqipërisë. Tani orizi i Pekinit po rritet. Besoj se atje në Zadrim po rritet. Edhe aty shpresojmë që po rritet dhe unë premtoj vetes se unë do vi kur të piqet domethënë orizi. Sigurisht. Të vim bashkë. Shpresojmë që orizi do na sjellë një miqësi të re mes dy popujve. Le të shpresojmë dhe besojmë. Hajde.